Tani, kjo qesja me portokale, një komposto, apo... Atë komposto, ajo ka qënë... Atë e hante spitali. Do më thënë janë zhdukur, tani ka ndryshuar, shkojnë me një zarf. Po qokat bëhen edhe tani, edhe ne vazhdojmë i bëjmë. Po, bëhen. Qokat bëhen dhe online, ti një tu flule, e prosit online dhe i shkon në paq nevoje fare. Sa do që ajo tufa me lule është e bukur, edhe tjep atë emocionin, si që mund të japi prezenca jote në atë familje, ose prana saj shoqes, apo komshies, apo kudion, nuk është e njëjta.